Vera tepër e nxehtë e stinës që sapo lam nga pas, nxori edhe më shumë në pa mungesën e hapësirave të gjelbërta në qytetin e Durrësit. Të gjithë u bëm dëshmitar se si vapa të mbyste në orët e pikut të saj, si pasojë e mungesës së gjelbërimit dhe ujit në qendër, por dhe në shumë rrugë e sheshe të qytetit. Këtë problematikë ngriti nëpërmjet kronikave televizive televizioni Adrianet, gjatë muajve korik dhe gusht, duke sjellë në vëmendje shqetësimin e qytetarëve. Ditët e fundit në qytet është parë një ndryshim. Bashkia ka vendosur lule në shkallët përpara myftinisë së qytetit. Zbukuruam shkallaret përpara sheshit Liria, me qindra vazo me lule, shumë gjyshe të llojeve të ndryshme. Krijuam një hapësirë atraktive në qendër të qytetit, një dekor i veçantë dhe plot hijeshi në sheshin kryesor të Durrësit, shkroi kryebashkiakja e Durrësit në faqen e saj zyrtare në Facebook. Postimi i kryetares është shoqëruar me shumë reagime qytetarësh, të cilët me anë të shprehjes së tyre nxorën në pa pikërisht problemin e mungesës së hapësirave publike, që erdhi si pasojë e projektit të rivitalizimit të sheshit, ndërkohë që vendosja e vazove me lule është parë si diçka pozitive.